Dy vite nga vrasja e Claude Nrasha, si shpunojnë si policisë e shtetit në Valdo Hajdari, vion të mos pajtohet me dënimin 12 vjet burg për akuzën e vrasjes me dashje. Ora News mëson se që prej datës 6 dhjetor 2022, përmes avokatëve mbrojtës në Valdo Hajdari, e ka paraqitur çështje në gjykatën e lartë. I shpunojnë si policisë e Tiranës pretendon se ai e ka kryer vrasje në kushtet e tejkalimit të kriterëve të mbrojtjes, por prokuroria gjatë mbledhjes së provave dhe pamjeve filmike evidentoi se Hajdari ka qelluar 2 herë me armë, duke treguar qartë se krimi është kryer me dashje. Rekursin e Valdo Hajdarit është regjistruar në gjykatën e lartë me 6 dhjetor, vetëm 2 ditë pasi shënohej 2 vjetori ekzekutimit me armë ndaj Claudian Rashës. Ora News mëson gjithashtu se çështja tashmë ndodhet në dhomën e këshillimit dhe pritet të shqyrtohet në ditët në vijim nga gjyqtari Medi Bici. Claudian Rasha u ekzekutua pak para mesnatës së 8 dhjetorit 2020 pranë banesës së tij në zonën e Laprakës, pasi Hajdara i endoqi për ta ndëshkuar në lidhje me shkeljen e orës policore të vendosur për shkak të pandemisë dhe mos mbajtjen e maskës anti-Covid. Efektivët i kanë bërë thirrje për të ndaluar që në zonën e Don Boskos, por ai është frikësuar dhe ka vendosur që të largohet me vrap. Pa kor pas ekzekutimit të tij, policia e shtetit lëshoi versionin se viktima ishte i armatosur dhe në një moment është kthyer nga efektivët që po e ndiqnin, duke i drejtuar një objekt që në dukje ngjante me një armë zjarri. Ky fakt u përgënjeshtrua nga familjarët dhe më pas u rrëzua edhe nga ekspertët. Kjo hipotezë mori jetë edhe pas gjetjes e një pistolete ekol special pranë vendit ku ndodhi ngjarja, por që më pas rezultoi se nuk i përkiste 25-vjeçarit. Policia sekuestroi 2 gëzhoja dhe një predh që dyshohet se ka dalë nga arma e policit. I riu nuk mbriti me shenja jetë në spital pasi plumbi që kishte marrë në zemër e kishte lënë të vdekur në vend. SHÇBA dhe Prokuroria e Tiranës dolën në përfundimin se veprimet e Hajdarit bien në kundërshtim me procedurat standarde të përdorimit të armëve të zjarrit dhe se nuk ka qenë në kushtet e përcaktuara në ligjin për përdorimin e armëve, duke akuzuar Hajdarin për veprën penale të vrasjes me dashje.